Nis, vi nga ratë e ushtris. Kam shërbyer në ushtri 31 vjet. Nga viti 61 deri në 92-shin. Në 92-shin dolën në reformë. Musha moshën për pension në 94-ën. Dolën me një pension qesharak. Shumë pensioni dobët, dhe me 130.000 lek. U rropata vitën me radhë në për dyert e sigurimeve shoqërore. Deri në Ministrinë e Mbrojtjes, asgjë nuk përfitova. Erdi një ditë e bardhë, vjen djali një ditë nga puna dhe më thotë, ba thotë, pranë kryeministrisë, kryeministri ka ngritur një zyrë për ankesat. Prandaj ne do bëjmë një letër kryeministrit. Nuk hezitova, bëra letrën, ka qenë 25 janar. Nuk kaloi shumë, pas 2-3 minuta, mora konfirmimi që është e marrë letra. Ma thamë se në basë 10 diteve do mili përgjigje. Ka qenë data 25, më data 28, erdi ekipi i kryeministrit në sigurime shoqërore. Unë pijam kafe me ca shokë. Ku më vjerë njerë i thotë, jo vantët, në sigurime shoqërore dhe të ka ardhë një ekip me kryeministria. Mu drosë Firgjani, nuk e pivo do të atë kape, nga krasia e madhe. Thash, mriti kryeministri, deri të personit, të individi. Jo vetëm pensionin e plotë e mora zotë kryeministr, po mora edhe të prisat që kisha shu. U bera 80 vjeqë, nuk ishe në numruar në njerë. 1 milion, i mbrova 2-3 erë, eshtë apo se eshtë 1 milion? Unë ju falderoj, me shpirë dhe me zemrë, për vlerësimi që bëtë punës... Jovan Bolë, se tani do thonë është i freshit. Do thonë është i freshit, ka dalë atje për të... Se i kanë mësuar të flasi, ullu, mësumë do. Ka shumë raste, të lutëm se ke...